Edhe, sa për është një njëri? Sa kush? Albin Kurti, apo e kuptan Nisan, po. Edhe VV-ja besaj jenit vedeshëm se cilë atë, që zgjedhët i ka fitu një njëri, Albin Kurti. Mm-hmm. Edhe kësisoj e kuptaj, që nëse dikosh një deputet del, edhe kritikon vitin, se ti përmenda aty sukseset, pos përmenda që kem pas qindra viktima. Dhe me thonë, dush me thonë, edhe ato që ka dështu ku gjithë s'pa të keqe nëse e thu. Dëgjoni, po fletë për pandemi jo i ndëruar, po, viktima po ka gjithë botën. Se me 12 gosht, më faltë, 12 gosht, ditën kur ki pas 1200 raste, prej orës 12 në 3 e ke zgjatë orarin, kërkon botë së ndodhë kjo. A pe kuptën? Edhe ta shtin, për më koni sinqirt, me votusin, dhe më thoni i thu, kemi gabu, se kemi hap vendin, ose thu, jemi kanë kriz, jemi detyru me hap. Dhe më thonë, kur i përmend, 5 pozitive, thuj e bëdhe një fakt, është një statistikë, që në ashti për dikon sështë rëndësishme, pa to janë jetë njerëzish. Edhe në ditën, 12 gosht, kur kanë qenë 1200 raste pozitive, Ministri Shëndetësis merë vendim që nga ora 12 e natës, klubët e natës të shkojnë dhe në 3 natës. Dhe më dhanë 0 kontrol, 0 në bikëshyre. Që të sa në kemi kritiku, tash, vaksinët, a ka pas, a ka qenë gabim se su në shkruaj e para? Dhe më thonë ka qenë gabim. Tash, a ka arritë sukses në vaksinim? Regull jemi. A ka pas ato gabim e rrugës? Ka pas. Pse? Nuk ka pas asë fushat vedisuse. O dashtë në e Kosova. Te din se kemi shumë individ që s'ka nasë qasë në internet, pas nuk din mu qasë. Ka tunëve dhe më thonë nuk ka shku një ekip mobil. E di që më në thonit që keni ardhë vënë, s'keni gjetë vaksinë, dhe kjo është e qëndrushme. Po tash, nëse thu kretë ka qenë regull, edhe së përmend dhe dhonë negative. Dëgjoni zëti, pasojat e pandemisë janë evidente dhe këto e në fakte për patë të keqë. Si kurse zëti vitia, qeveria Republikës Kosovës të vazhdojnë me masat të shtrënguara, a di cila do të ishte tema në Kosovë? Kolapsi ekonomik i shtetit. Po bikëshyre, na s'pëthojmë i mbyllë. Në kohën kur masat kanë qenë aktive, nga vetë ju, ka pasër një kritik për egzagerim të rrezikut, po bi numrat, nuk po thamë ekskluzivisht nga ju, po nga të tjerët. Kosova ka nevojë për hapje, duhet të lirohen e gjanët të tjerë. Zotivitia mbaj men në Kuvent Republikës Kosovës, kur është bërë lirimi i masave, shtrënguese, për luftimin e pandemisë, si rezultat i rënjes e numrit, dhe ishim në prak të sezonës verore, ku konsiderohet si sezon ku na vinë mërgjimtarët, fillon një qarkullim më i madh ekonomik. A ka paralajmëruar rrezikun që në vjesh mund të kemi një rikthim, prandaj ju lutëm. Respektoni edhe këto masat të cilët janë në fuqi, duke i majtë në kontrol. Po, dhe të shku vetë dasme, dhe më dhe, që kjo kanë shemblë që e galon. Nuk ka mundur, besoni. Po, shteti ka mekanizmat. O, po, rejnëruar. Ti e qeveri. Besoni, në këtë kohë, kur kishim organizime të gjare të shumëta. Nuk mund ta mirëmbanim ne Kosovën në rrethonat e një shteti policor. Po, shemblë, kini mujtë të gjare, jo ministri me shku në dasme. Po, tu ishte, është pa mundshme. Prandaj, zotja Brashit, do të qëndrimi vetëvendosit është se zoti Vitia është zgjedhje ideale apo zgjedhje optimale për kryetar të kryeqytetit? Unë mendoj që është zgjedhja më e mirë. Është zgjedhja më e mirë.